mot ju? Lëm, unë e ku post me, me kill mesajin pori, lëm aqa të bro. Ska ma bro. Jo, kshere poti bro. Ku? E kapa në erë. Mëra? Qesht, që e nalt, nalt, ku ka i përsh. Jo, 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 e kapa pot? Bacat, bacat. Qa të në bëhë DC i përfekt? Skorpion ka. Po ti bro. Po na s'po mas njo dena, që ata kë... Bazua të... Ska ma orë, mas asaltis ka. Ika, ika, ika. Skorpion, ku përdo na dëm qyshe, o kloshar. Ku është të gërë? A nakta? Jo, jo, bët, bët. Hajde një. Ku është të gërë, dena? Qe, bërë. Dena është të? Okej. Është lemalaj plëm, bro, lemalaj plëm, o gjina. Shpirë paskelon, paskelon, se dita, val, apo val? Paski isha marrë vatë, s'ka loj, 40 doma. O, vesh apo val, po ja. Skam, skam. Lëma, kibe mu këtër? Normal që po, bache. Që që ku jenë, që ku jenë? Jo shprak, bro. U, ku jenë e ju që. O, me gjosh tik, sa s'ku po s'ku me në req. Hateni, djem, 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 hateni. Djem, djem, djem. Djem, mos u mbledhni, hateni. Ejta putësha balin. Ejta putësha balin. Brian, shumë, shumë, falim për e la për support. Valë, bro. Por, mos u më tërë që shto? O, bro, që më bo? Mos u më tërë për me më shtres pa lidi atë. Po, parë, dje ka që shto. Të rej, om... Me... Kut bejzbolli! Po qënë qëtë bro? Po të nëmi. Qërë i tjeri. Nga të kjebë dhe me. Papaj ti. Këtu janë të kanali. Granatën të qytë, këtë e zërë. Se pa ma... Armani, pse përboni për pusha pa i poli të artë? Bo e bur! Po hitë që o bur, se finishë bo isha të rujt! E finishë ke tenë në valohë gjithë! Ko është dhe në që është të kanonë? E finishë ka bo, tenë pseve bro, tenë bro. Akull më fermer bro, nuk kine vujmi dal me trup, po akull, direkt bro. Edhe nuk rezikon vetër për mulla shkoha dhe mëronë. Djam, jemi të good, bre djam. Hajde, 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 hajde. Allo e finish ke denon, e finish ke di që përqe. Edhe njo është, edhe njo është me gimi të zbërë. Qa ti... Gjizi, shkoj. Maso gotin për gjem... Se nuk ka nevoja. Prasak të ti shë kua. Që mërë drëp ku pas ka këtu? Njone ka pas groz dukon. A, ka marrë kilisu dhe ka marrë kilisu. Jo. Dano, dano. Ja të në një informat, ja të në një informat, ja. Hes të të na, hes të të na. Dalu, dalu, dalu. Djerë të na. Sebe bro, këshirë ku nalë. Jo, jo, bat, jo, tje bat. Par, bur, bur, bur. Nu face no bro, nu face no. Hai, lop, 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 și să-l iau, bro. Haide, bat, bat, haide, bat, mușu. Îmi ducă nata. Sunt un mușiam, lop, lop, pa, pa, sunt un mușiam, bro, vezi, pa. Prite, prite, lop, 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 prite. Poți, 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 vezi, nimeni. Trebuie să-l rog edhe bu, bro. Aștă-mi bărnit. Te-am cap pe shot. Bravo, șco meni airbag. Uite, stop, stop, uite. Nata, tietre. Edi. Haide. Vezi, pac, bro. Dhe ko, alo. Pashtat, bro, pashtat. GG. Edhe ki gros pas ka pas. Po, te thash po t'i nishtë. Bro, nuk nare, dhema ku t'i një dy vjeta. Ngoni pak. Dhe thash, diqka. Ngoni be vla pak komand. Jope, jope, për t'ak shqipru të nao, bro, këshire. Bro, nare, bro. Bro, me mu nal hiq. Mos kisha ka me shku rrasa në shpik, mani. Prej halli. Ki kisht
si prute la bro, e prit si mi-a dit ui. Ia deshtau bro, pe pasha zotin doar treci. A zis mi-a pos, selam aleikum, aleikum selam bro. Intrano si mkej do loj. Valori ishte ken ma suri, pas kishin zot ka shumë. Hajde lo, hajde, se këta imi si vetë. Ta de ești scobat, mă, bă. A ca dropi să te con pe stradă, hai. A, bro? Cu ca dropi să te con. Bă, n-ar, n-ar, ce-ți tot? Mai. Ce-ți tot, ce-ți tot? Zofer, zi, de-a, aia, zi, zi, Armani nuk e di, s'dit mi gros ki jo, ishtë nësoj me i. Ja, di, lëbë, ja, me që saj. Te keme të finish për lëma, qaj. A, pa të tërë. Rolls Royce, you know, them boys. Na, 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 Shkele, a bro, me bugger. Shtrit, ishën pasi. Po, kje shkele. Qikon bu bolje? Ishe dhe nja ka met. Për me? Po, po. Vur, si thët një nale kire në dhe. Kua? Qa dhirë, jesh burqak. Kua? Qikon ka ode, bro. Qikon ka ode, kom të orë dhe zonë. Qikon kje, të avionit. Qikon kje. A e ti viewer, bro. Kjeta, bro. Po, mre? All of it closely, I've played it innocent, I feel like discontent, I'm finally facing